Rëfend merin personi që pa grabicit e Rinasit. Ka qenë një luftë e vërtetë. Ismail Vladi po punonte tokën dhe krismat e bën kureshtar. Tre makina policie ishin vënë në ndjekje një fugoni të bardhë. Dëshmimtari mësoi më vonë se këta të fundit ishin grabicit e Rinasit. Këtu ishte fugoni bardhë me shkrime ansore, policia ishte në kthesë me fugon. Dera ansore të cilit ishte hapur, sepse e kanë sjellë me shin. Ka qenë luftë, gjuanin shumë persona, s'kanë qenë as një dhe as dy, tregon Ismet Vladi. Ismeti tregon se makina e grabicve e braktisur kishte blokuar rrugën, ndërsa njëri prej tyre gjuante me armë. Të shtënat kanë zgjatur 3 minuta, pastaj spati më. Në fillim kalash, pastaj filluan me pistoleta, thot më tej dëshmimtari. Të njëjtën gjë konfirmon dhe fqinji i tij. Ishte një breshër i zjarri, ndërsa më tej u ndal gjithçka. Se çfarë ka bërë më tej policia se di, nuk kam dalë më në derë. Në momentin që u vra, ai person pushuan dhe të shtonat, rëfen Ismet Vladi.